Për asaj që e shohim që qarkullon në internet dhe në okulare tjera mes trive, është problemi i pornografisë. Edhe me zhvillimin e teknologjisë, sidomos me përhapjen e rrjetit të internetit, është bë ky mëkat shumë i lehtë. Dhe një klikim, e 2 klikime, arrin deri te në fojza thonë një knaqe e pshore. Mirë po, të nderuar të ri dhe të reja, sidomos, por edhe për tjera të vlen kjo këshill. Kjo është sëmundje e cila vjen nga njerëz që e kanë çrregulluar marrëdhëniet bashkëshortore edhe marrëdhëniet e pshore mes tyre. Neve si musliman, Allahu fuqiplot na i ka rregulluar këto gjëra. Dhe mbajnë mend, sikurse çdo sen që teprohet bën dëm, edhe shfryrja e këtij epshit në mënyrë të pa kontrolluar bën dëm. Feja islame neve na ka sjellë një mes për të shfryrë epshin ton. Pasioni për marrëdhënie intime ekziston dhe atë ka krijuar Allahu Dhul Xhelal. Dhe ka krijuar nevojë nevojë të mashkullit për femrën dhe të femrës për mashkullin. Dhe këtë nevojë Allahu Dhul Xhelal nuk ka lënë që njeriu vetë ta rregullon. Andaj në historinë e njerëzimit kjo nevojë është ballafaqur me 2 ekstreme. Një ekstrem nga e kaluara, që dikush është mundur ta ngulfat këtë nevojë, duke shpik murgjerin. Edhe ata janë largu nga martesa në shenjë të afrimit me Zotin. Dhe pastaj ju ka plas në forma tjera, sikurse po e shohim nëpër media tani, me skandale të ndryshme. Të tjerët, duke ikë nga ky teprim, kanë shkuar në variantën tjetër, ta shkruajnë epshin pa kufi. Mos ketë kufizime në dëshirën për shkruaj epshin e tyre. Dhe ka ndodhur kjo që po shohim tani në shoqëritë bashkëkohore moderne, do të thotë nuk ka familje të shëndosha, por ka raporte të bazuara në shfryrje të epshit dhe pasionit. Feja islame e ka bërë mesin mes këtyre 2 skajeve. Andaj e ka promovu, ka insistu, ka thirrë dhe ka bërë obligim martesën të rive dhe të rejave. Dhe nëpërmes martesës ata e shfryjnë epshin e tyre. Për atë shkak, i nderuari vëlla, e nderuara motër, mos lejoni që të bëni viktim e këtij lloji propagandës destruktive, degeneruese, e të bësh pastaj dash pastaj nga bota reale në një botë virtuale. Nga kënaqja e vërtet e epshit në halal me kënaqje të supozuar, të paramenduar, të iluzionuar të epshit nëpërmes domethënë këtyre filmeve pornografike ose kanaleve pornografike ose. Andaj ke dro Zotin, ke frikë Allahun. Largohu prej imoralitetit. Allahu në Kur'an thotë: "Wala taqrabu zina", mos ju afro imoralitetit, sepse ajo është rrugë e keqe edhe vepër e shëmtuar. Dhe syri i yt që ke begati për Allahu Dhul Xhelal, me të cilin ti e merr guximin ta bësh këtë mëkat, do të japësh llogari para Allahu Dhul Xhelal për këtë gjë. Dhe për këtë shkak i ri dhe e re. Nëse dëshiron që të kesh jetë normale, edhe shpirtënore, edhe psiqike, edhe fizike, edhe sociale, edhe morale, duhet të largohesh nga ky ves edhe nga kjo dukuri destruktive. Normalisht është pak vështirë për një tri që është në fazën kur i vlon epshi. Andaj neve kemi porosinë kuranore të ulim shikimin. E kemi porosinë kuranore që vajza të vendon shamin mbi kokë. Mos të promovon ose mos të ofron stolit edhe bukurit e trupit të saj, do që të gjithë të shikojnë ato. Por vajza të ruhet për burin e vet dhe buri të ul shikimin dhe mbron derën për gruan e vet, dhe kështu dhe ata themelojnë familje të shëndosh, e cila ndoshta do të privohet për disa thojza kënaqësirave kalimtare të kësaj dhunjoje, për tu shpërbly pastaj me të mirat e Allahut në xhenet. Ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu ka thonë: "Kam përgatitur për robët e mi atë që syri se ka pa, veçi se ka dëgju, atë që ka mund ta fantazon zemra po mendja e njeriu." Për të fituar ato të mira dhe begatinë në xhenet, duhet larguar për këtyre haramën në dunjë, por ndryshe kush i shijon haramën në dunjë privohet për të mirave të Allahut që ka përgatitur për robët e tij në ahiret. Kjo është sa i përket shpërblimit, mos flasim për pasojat psiqike që i lënë varshmëria për këtyre situatave në jetën e tij individuale dhe normalisht në jetën tonë kolektive. Zoti e rujt popullin tonë nga kjo dukuri negative, i rujt të ri dhe të reja tona nga ky degenerim moral dhe na bëft të ndershëm të moralshëm dunjë dhe të fitojmë begatinë e Allahut në ahiret. Zoti ju shpërblet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.